Alo? Përshëndetje, drejtar, përshëndetje. Përshëndetje. Shpresoj që nuk po ju pengoj fillimisht. Si shkojmë punët? Zesur, na lutem. Mirë, faleminderit, mirë. Okej, okay, e nisim me lagjin Arbria, atje jam me një kamerë, në fakt, jam drejt për drejt. Është shkallët e reja të lagjës Arbria, në fakt, është një projekt bukur i fundit. Edhe kjo që po na ndodh gjithandej, drejtar, ne investojmë për pastaj mirëmbajtja është problem në vete. Po flasim për shportat që janë të vendosura për skaj shkallëve të Arbrisë, të gjitha janë të kthyera mbrapsht, do të thotë nuk marrin dot mbeturinat e qytetarëve. Disa edhe janë dëmtuar edhe më shumë, por të paktën këto që janë të kthyera mbrapsht, mund ta dërgojmë dikë të kthejnë mbar që po, do të thotë është veprimi më i thjeshtë që mund me e bëu, po na njëkohësisht jemi çfarë në finalizim të një kontrate që kemi me një prej kompanive operatorëve privat, dhe ka me bo furnizimin me një numër kogja të madhë të kontave për mbeturinat e gjepit, kështu që po besoj e po shpresoj që është në plan pasaj edhe ndrimi atyre shportave për cilat po flisni ju. Pse nuk ka momentalisht kompani, se unë me sa e di keni angazhuar për pastrim edhe një kompani private, për jo, parë ka ndodhur kjo në... Ato nuk i kanë këto kontat e mbeturinave të gjepit, do thot i kanë vetëm kontinjerat e anvisrisë, ndërsa këto që janë në përshetitore, afër shkallëve, këto koshat e vogël të mbeturinave, janë jo në këtë kontratën që e ka për menajimin e mbeturinave të anvisrisë. Interesant. Është një kompani tjetër, po, këto në fakt, grumbullimin e këtyre mbeturinave e bën kompania e gjelbër, ose hortikultura se është shujtur më herët, po kemi edhe shumë munges të këtyre shportave, kështë që po them, tani jemi tu e prit liferimin e porositur për edhe për shtimin e disave në disa zona ku nuk ka fare, po natyrisht edhe për ndrimin e atyre që janë të dëmtuare, sigur në këtë rasin që po e referon ju tani. Mirë, kemi bërë kompani për ndryshimin publik, apo ende? Urdha? Kompania ndryshimit publik, është kryer kontrata, apo ende jemi në pritje? Po, ne jemi të punu kogja mirë në këtë pjesë, kemi kry disa prej punimeve, jemi vetëm duke i prit shtyllat elektrike për të vendosur, si që është rasti i sheshit, si që është ashtë rruga Bill Clinton për gjatë pastaj parku linear të fakultetit teknik edhe disa rrugë në për lagjët të ndryshme të shtetit, është u punu kogja shumë. Tani veç e kemi rritë edhe një bugjet shtetë, sepse kemi pas që nevoja që në më të më datë të qytetarëve se sa mundësit që i kemi pas, dhe të kemi bërë një transakcion prej një vije bugjetore në një vije bugjetore tjetër, dikun kemi me rritë edhe për afer 500.000 euro mundësin për këtë vit me bo shtirit të rritë rritit, dërsa jemi pak keq me kontratën për mirëmbajtjen e rritit e existent, po edhe këtu po bëjmë maksimumin e maksimumit që të jemi hap për para dhe në këtë drejtim. Kur mund të bëhet kjo me mirëmbajtjen e rrjetit ekzistent? Faktun gjitha ankesat i kam nga rrjeti ekzistent, kështu. Po nga rrjeti ekzistent, them të drejtën, është një procedurë për një kontratë e cila kap një vlerë bukur të madhe milionshe, e cila parashef ndrimin e të gjithë poçave elektrik ekzistent dhe pastaj vendosen e atyre LED të cilët edhe kursejnë energji deri në 60%. Dhe në këtë kontrat parashifit edhe mirëmbajtja e komplet rrjetit ekzistent për 10 vite, po për kundër faktit që kjo procedurë është inicu bukur moti, komisioni vlerësues akoma nuk e ka përmbyllë si proces, kështu që po them, po shpresojmë, kjo shpresë ka qenë edhe bukur më herët, po është një punë ku ne si njësi e kërkesës nuk kemi qasje, sepse pasaj këtë procedurë u dheqë, sektori i prokurimit. Kështu që ndoshta mundeni edhe një informacion më të detajzuar për projektin e ashtu quajtur ESCO, me marrë drejt për së drejti prej zyrtarëve të prokurimit. Qartë, kuptova. Mirë, po kalim të një çështje tjetër, në fakt, kjo mirëmbajtja e hapësirave të përbashkëta banesore është problem vete, nuk shumë këshilla banesore që nuk funksionojnë, nuk merren vesh me ndërmarrjen për katse, por kam një rast specifik nga banesat e gjelbër ta në Kuriz, drejtar pamjet, në fakt nga shkallët emergjente, atë janë katastrofike, të stërmbushra me mbeturina. A mund t'ju dalim të paktën njëherë këtyre banorve në ndihmë, pasaj nëse degradojnë sërish, le ta marrim përgjegjësinë? Unë mendoj që po, muj me bë një pastrim të asaj hapësire,
me marë me iniciativë tonën, përveç asaj që nuk jemi të kontraktuar, sepse është ndërmarrje publike banesore, e cila e ka në menaxhim të drejtë për drejtë hapësirat e tilla. Mirë po banorët në raste të tilla munden edhe në drejtorinë tonë për siguri dhe emergjencë me drejtu një kërkesë, edhe pastaj drejtoria për siguri dhe emergjencë ka obligative me obligu ndërmarrjen publike banesore me kry punën e vet, sepse aty kemi të bëjmë pastaj edhe me sigurinë e qytetarëve ose banorëve, më mirë me thonë që jo në ato lokacione të banu. Kështu që e kanë jo vetëm këta në këtë rast, po dhe në raste tjera ku do qoftë që cenohet siguria për shkak të mos kryer së punëve nga kush do qoftë, e kanë mundësinë drejtorisë për siguri dhe emergjencë më drejtu me një kërkesë dhe pastaj ata obligohen me obligu të tjerët me i kry punë që mos me qenë në pikpyetje siguria e qytetarëve. E kuptova, faleminderit shumë drejtor. Do t'ju thrasë herave tjera për shumë çështje të tjera. Na si që ishim bashkë. Me të mira. Shërbime publike të paktën në farta.